Pi thoj kjo. Ok, më thonë dhe shout-outi për videon e sotshme është prej Shqipe Gaming. Faleminderit shumë në shkoman që kishit kohën dhe mundësinë me komentu i parë. Allah ju shpërbleft edhe faleminderit kemi për supportin. I love you all. Nëse do që biznesi juaj me dalë te Hamza TV, kontaktoni në Instagram të Hamza 205. Edhe nëse do që buzëqeshja juaj me konë sa më e shëndritshme, me vizlu, shkoni te Matina Dental Clinic që gjendet në rrugën Petar Maxhunkov te doktori më i mirë në vend. Doktor Sadria. Ju faleminderit për mirëkuptimin. Shihni videon. E, ju kënë shumë se me jam dha, TV. U jam dha, a sot janë këtë me një video tjetër, veç para se me janë videos, e dini se se mos harroni me bo like-in, subscribe-in, mu bo pjesë e Maps Family, edhe çdo natë jena live për anona, ajde me në ndjek. Shë një më thonë lënë, ashtë e keni po prej thumbnailit edhe prej titullit se çka mund me konë kjo video, kjo video është që kena me ushtru do me thonë, bashkë me juve, i kena këto tekat qëtu, e ka të veç një më kështu para kamere, po ishin edhe kështu, do me thonë, këto janë tekat ku njona është 5 kg, edhe tjetra është 5 kg, 10 kg total, ku janë më t'rona se atë që ku bëhet videon për YouTube Shorts, Instagram, ku me atë tekën e madhe, ku ajo i ka veç 9 kg, edhe kjo është, do me thonë 10 kg, se me të dy dur kam ushtru. Kështu do me thonë, çka po du prej juve është që me kliku shumë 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 like qëtë video se e keni kërku, jam të e bo, edhe mas kësajna kismet, mushmi se koha me shin, mushmi me bo edhe videon me anantitit, me tjerë. Kështu që më thonë dhe, mos harroni sa herë, shishen me ujë nga të veti. Edhe një hint, një hint, një diçka që ka po du me thonë është që unë kom pi shumë pak ujë. Mirë po prej që e kom nisë me ushtru, jam të pi shumë ma shumë ujë. Se muskula dojnë ujë edhe vetë e lip trupi me pi ujë. Kështu që, let's go. Kena me shku me këto të para dhe më thonë, kështu me bo, par muskula, veç të hekna. Vazhdojmë. Dhe më thonë, tre seria ka 12 copa, ishin edhe në ekran e shu gjatë montazhës, qështu, qështu, dhe bismillah. A më thonë, më pse i ku morë, do më thonë, qështu që janë me këta hekër, nuk janë si ato modern, që janë të mushta me zallë, është që Këto mundesh edhe me rrit kilazhin me kohë, kur të forcosh edhe ma shumë rritet kilazha, mirë po, mirë po, edhe këto për shembull kur ti zhagiç ose për betoni për naj sen, nuk mund mu shkoq, sa është hekër, veç mund mu grith. Ama ato me zall, kur ti shloj për betoni si shpejt e sene, do me thonë, të kop në naj kërë po, bje për dore, mund mu shkoq. Sa jo si plastik, edhe si që të plastika, bje zallën tokë, edhe Hup kilazha, dhe më thonë nuk ka që e kilazh, si në fillim që e ki ble. Kështu që, let's go. Shkoj me tjerat. E pas çdo ushtrimi, dhe më thonë, këto i kanë tre seria. Masi t'i kry tre seria, pi ujë, jo një seri një ujë, jo një seri edhe me pi ujë, po tre seria i kry, pi ujë, tani janë me ushtrime tjera, ato ushtrime tjera i kry, tre seria, apet pi, pi ujë, pik ujë. Kështë një pik ujë, apet pi ujë, let's go. Shkojnë atë kena edhe një seri, më qëta. Marrim frymë thellë, e shlim frymën. Veç kujdes e me bo me ra pasqyrës. Hec. Se më thonë dhe, kena dhe ujnë. Ku të pish ujë, sa edhe dush mullë. Pushojmë pak edhe, shumë pak. Okej. Se më thonë dhe, kena më ushtru për qëta që të pjesë dikun qështu. Qështu të qysh, që? Ha? Ka një tre seria ka 12. Ua! Uha! Jem lodhë. Jo, jo, vajgore. Kena kondicia, ja për me vazhdu. Se është kështu jeta, diku flet, diku qan. Alla, bismillah. Këtë më dhe këto. Pim pak ujë. Edhe këta më mëson edhe me ka kallzu babi, po e përcjell edhe një influencer, Tibo in shape, as di që pa temër, ai që më për shembull to do this, do this. Nështë ju ka dalë edhe juve në video e tina, kështu që edhe ata e përcjell shumë. Edhe, let's go. Ushtrojmë. Se më thonë, kena ushtru për qëta. Qëta, qështu që kur ta kapsh njerin, kur ta kapsh jo njerin, po dorën e njerit, ja rëzon. Ose ja thënë, që shtonë jo, kështu kur të bani durët, kur të shtynë me dorë. Ato është kështu. Një seri e kretën, në më thonë, gjithë shka është tre seria ka 12, që vëj unë. Ka në një e kena kështu, po se dja më me bo ato kështu, up, qajde po, hiq pa tega, do të me dorë ma të knejna, edhe kështu me apo do më thonë, mi që tega kështu, po, më rujtë se me bu me rukë, pasqyrën. Edhe me spirë, me shakërojnë. Uh, shi, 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 se më për 24 saat. Jo, më thonë dhe, sa kisha thonë në juve, ushtroni se një me jashin i hajrin. A keni po ku të shkojnë ato në fitness? Ma shumë rinë të këshirë vetëm pasqyrës se sa që ushtrojnë. Fitnessi dajmë pasqyrën e ka kështu që qetë kështu horizontalisht me i frim. Kur ta kallëzosh dorën për shembull, krahin e ki që kaq, a pasqyrën e fitnessit që kaq del. E këto edhe këto ushtrime më thonë edhe, po këto, kështu që, kështu është, nuk muj me bo këto, se tu të na pethaj komplet pasqyrën, kështu që ata i baj veç jashtë kamerës, po shka kena me bo është që kena me bo dhe ushtrime për gjiks, edhe këto që i baj sklejka të ushtrime për bark, këto do më thonë i, i baj veç, do më thonë para incizimeve i kum bo, edhe Njëri bëj ato, tana këto, kështu që që kum kallzu juve, kështu që, sorry. Ama, shko. Dhe e ndreqa edhe kamerën kështu që me më zonë. Këtu, edhe ta pina edhe pak ujë. Inshallah se kamera. Po, be vac. Sa dush, se veç. Opa, pipi, zidet, papa i kryt. A thaj zidet se kryt, jo? Shto, okej, super. Pak të kapit tega se jarova. Opa, bismillah. Këta janë 3 ka 12, kështu që një e krytëm, edhe dy tjera në mëjtë. E u kema pësën masi që i po se qysh bon ushtrimet, kështu që ato dy seria tjera ka 12 copa që i kina për gjoks ose gjoks, nuk pe i kallzojnë në video, kështu që shkojna direkt në përfundim. E jo, kema pësën nuk e di be se dje jam fri pak. Ha? Ka efekt, ha? Ka, ka. Kështu që më thonë që ka që këtë sa i përket edhe qësoj videos, edhe du të me pi shumë ujë, do me thonë 2 deri në 3 litra në ditë du të me i pi me ujë, edhe do që me pas sukses, se muskullat jepin ujë doj, ujë. Kështu që më thonë që ka që këtë sa i përket kësaj videos, shpresoj që të ketë pëlqy ku, ku flok te mi, ka i belon nuk ndreq ka na. Që ka që sa i përket kësaj videos, shpresoj që të ketë pëlqy. Edhe çfarë video doni, mundeni me më kallzu në anë të komenteve poshtë, edhe në anë të like-ave me ditur që apo ju pëlqen kjo video. Më shuni po më ka pëlqy shumë, po veç futja like edhe e di që atë ka pëlqy ajo. Shumë faleminderit faleminderit që keni shih videon deri në fund. Mos harroni me bu like, share, subscribe dhe shihemi në videon tjetër. Peace out!